Fjalët e urta, kapitulli 1. Fjalët e urta të Salomonit, birit të Davidit, mbreti Izraelit, për të njohur diturinë dhe për të mësuar gjykimet e mençura, për të ditur si të veprosh me urti, me drejtësi, me gjykim dhe ndershmëri, për të dhënë shkatësi njerëzve të thjeshtë, njohje dhe reflektim të rijut. I urti do të dëgjoj dhe do të rrit diturinë e tij. Njeriu i zgjuar do të përfitoj këshilla të urta për të kuptuar një sentencë dhe një enigmë, fjalët e të urtëve dhe thënjet e tyre të errta. Frika e Zotit është fillimi i njohjes, por njerëzit e pamend përçmojnë diturinë dhe arsimin. Dëgjo, o biri im, mësimet e atit tënd dhe mos i lër pas dore mësimet e nënësate, sepse janë një nur që zbukuron kokën tënde dhe një stoli në qafën tënde. Biri im, në qovë se mëkatarët duan të të mashtrojnë, mos prano. Në qovë se thonë, e jam me ne, kemi ngritur një prit për të derdhur gjak. I ngritëm gratëska të pafajmit pandë një shkak. Leti ka përdim të gjallë, ashtu si Sheoli, të rëshësisht si ata që zbresin në gropë. Ne do të gjejmë lloj-lloj pasurisht të çmueshme, do t'i mbushim shtëpit tona me plaçka. Ti do të hedhësh në shorë pjesën tënde me ne, dhe të gjithë ne do të kemi një qese të vetme. Biri im, mos shko me ta në po atë rrugë, dale hapi nga shtegu i tyre, sepse këmbët e tyre turren drejt së keqes, dhe ata nxitojnë të derdhin gjak. Shtrihet më kotë rrjeta përpara çdo lloj zosh. Por këta kur disin prita kundër gjakut të vet dhe ngren kurthe kundër vet jetës së tyre. Të tilla janë rrugët e çdo njeriu të hetur për pasuri. Ajo ja heq jetën atyre që e kanë. Paralajmërim për të mos hedhur poshtë diturinë. Dituria bërtet në përrrug, zëri i saj dëgjohet në përsheshe. Ajo thërret në vendet ku ka turma dhe ligjeron në hyrje të portave të qytetit. Deri kur, o njerëz të thjeshtë, do t'ju pëlqej thjeshtësia dhe tallësit do të kënaqen duke u tallur dhe budallënin do të urrejnë dijen? E jani në vete nga qortimi im. Ja, unë do të derë në biu frymën time dhe do t'ju bëj të njohura fjalët e mia. Sepse unë thirra dhe ju nuk keni dashur, shtriva dorën time dhe askush për jush nuk i kushtoj vëmendje. Për kundra zihodhet poshtë të gjitha këshillat e mia dhe nuk pranuat në drejqen time. Edhe unë do të qesh me fatkesin tuaj, do të talem kur të vi ajo që ju druani. Kur ajo që druani të vi si një furtun, dhe fatkesia juaj të vi si një stuhi, kur t'ju mbulojnë fatkesia dhe ankthi. Atëherë ata do të më therrasin mua, por nuk do të përgjigjem. Do të më kërkojnë me kujdes, por nuk do të më gjejnë. Sepse kanë urryer dijen dhe nuk kanë zgjedhur frikën e Zotit. Nuk kanë dashur të pranojnë këshillën time dhe kanë përbuzur të gjitha qërtimet e mia. Prandaj do të anë frytin e sjelljes së tyre dhe do të ngopen me këshillat e tyre. Sepse përdalja njerëzve të thjesht i vret dhe qetësia e rrem me budallënve i zhduk. Por ai që më dëgjon do të banoj në një vend të sigurt. Do të jetë me të vërtetë i qetë, pa frikë nga çfarë do e keqe.